Familja është gjithçka për mu. Hajde spjegoma pak, çka është, çka është gjithçka? Qysh me ta spjegu tash. Po një ditë kom, kom dash me shku në kopsht, edhe mami më ka thonë, prit, prit, edhe tani e kena bu një foto me babë. Foto familjare. Familja jeme është e mirë për me knaq, me lujt. Familja për mua është gjithçka. Për shembull, familja për mu është më pëlqen shumë, është e dashur edhe shumë e logjik. Babi për mu është logjik, shkëlqyshme edhe shumë lumturi. E mami? E dashur, e mirë edhe shumë logjik. Fam, për mua familja o botë. Më pëlqen edhe për mua familja është vendi ku rritna. Se aty te shpia me familjen tem më ushqejnë edhe më kujdesen për mu. Familja për mua krejt bota jem. Qashtu, krejt bota jem, o familja. Gjithçka. Gjithçka është për mua. Është gjithçka edhe më kujdesen për mu edhe um, krejt ato sendet edhe i du shumë edhe më dojnë.